Kryeministri i detyrë i Kosovës Albin Kurti ka thënë se Serbia më mirë se kurrë më herët e ka kuptuar se Kosova është shtet, edhe pse vazhdon ta refuzojë njohjen. Out of four neighbors that we have as Republic of Kosova, three of them Nga 4 fqinj që kemi si Republika e Kosovës, 3 na njohin. Vetëm Serbia nuk na njeh dhe nuk duket se do ta bëjë së shpejti. Edhe pse mendoj se e kuptoj më mirë se kurrë që jemi shtet tjetër, realiteti ka ndryshuar shumë, por ajo që duhet të ndodhë është që të shuhet ëndra e tyre për kthim. Po ashtu, kontributi i saj është perandoria ruse, apo ajo që është tash Federata Ruse. Perandoria ruse nuk dëshiron fqinj, por është e pamundur që të mos kesh fqinj. Which is called Russian Federation nowadays. We know very well from history that Russian Empire doesn't want to have neighbors. Kurti në forumin ekonomik botror në Davos të Zvicrës akuzoi edhe partitë opozitare se për shkak të mungesës së bashkëpunimit të tyre, Kosova shkoi 2 herë në zgjedhje vitin e kaluar. Well, first of all, we didn't go to new elections because we wanted to. Së pari nuk shkuam në zgjedhje të reja pse donim. Ky nuk ishte qëllimi ynë, por ishte pasojë e mungesës së bashkëpunimit me opozitën. Ne fituam në shkurt 42.3%, por nuk ishte e mjaftueshëm. Provuam gjithçka, provuam të takoheshim me 1 apo 2 parti politike opozitare. Njëra nga to nuk donte të takoheshim, njëra nga to e dëshironte pozitën e kryeparlamentarit me vetëm 3 deputet. Pastaj nuk e pranuan emrin ton të propozuar për kryeparlamentar. Megjithse e zëvendësuam atë emër 10 herë, opozita sërish ju tha jo të gjithëve. Pastaj unë e zëvendësova emrin tim me zëvendësin tim në parti, Glauk Konjufca, i cili ishte kryeparlamentar dhe do të jetë zëvendës kryeministër dhe ministër i jashtëm i radhës. Prapë thanë jo, kështu që përgjatë vitit 2025 ishte e qartë për njerëzit se nuk kishim një qeveri, jo pse nuk fituam zgjedhje, por sepse askush nuk donte të bashkëpunonte me ne. Kështu që mendoj se nëse do të doja zgjedhje të reja, njerëzit do të më ndëshkonin mua. Unë nuk doja zgjedhje të reja, por nëse zgjedhjet e reja ishin aty, më mirë të isha gati. Kështu që kishte pasoja nga mos bashkëpunimi i opozitës, jo nga një entuziazëm i imi për zgjedhje të reja. Rather than any kind of zeal on my side to have new elections. Kurti ka theksuar se populli i Kosovës sipas tij refuzon të kthehet në epokën e korrupsionit. Kujtojmë se lëvizja vendosje në zgjedhjet e 28 dhjetorit ka fituar 51.11% të votave.